Pas 25 seancave të dështuara, një maraton gjyqësor i akuzuari për vrasin e kryekomisarit Dritan Lamaj, Arben Froku, zbulon identitetin e personit të cilësuar si dëshmitar kyç të krimit dhe të mbrojtur nga prokuroria. Sipas Frokut, kanë qenë familjarët e tij që zbuluan identitetin e Fatmir Vladit, emri të cilit bëhet publik për herë të parë. Dëshmitari ka 8 muaj që kërkoi se vazhdoi seancat gjyqësore, përveç 25 seanca. Ndërkohë që erdhi dokument nga zyra e mbrojtjes së dëshmitarit, ku thotë dëshmitari ka ikur në dërgjim të paditur. Mbase familjarëve të tij se në u identifikuar si person. Ky dëshmitar quhet Fatmir Vladi, në banim të në Tiranë, mund një stomane ka pabanu, e dëshmitari është pënuar për ato se ka ba, për gabimet e veta, edhe nuk do të dëshmoj, jo se i ka humër kontaktet. Kjo është i gënjeshtër e palës akuzë. Në intervist nga qëlia e para burgimi 302, Froku rëfen madje se me dëshmitarin ka një jetë vjetër, duke e cilësuar si një person me të shkuar të erët. Vjetër, kam njërë e shumë të pashme, në një kohë se ai ka një të shkumet e erë, lunë kështu Lera Fati, që ishte lanë sa letë në sa pikat e mija, edhe ma sovi në aty, edhe deshën dhe të një pensë, kishte një makinë. Unë i thashë nuk du makinë, du para, por kalaj një kohë shumë e gjatë, edhe pasaj hupi, se kur ka hupë aty në palë sakuzë, më ka hupë edhe mu për lekë. Në lidhje me akuzën dhe natën e vrasjes së kryekomisarit, Froku këmbgul se ka prova shkencore që dëshmojnë se nuk ka qenë në Tiranë. Po dëshmitari zgjidhet si gjëra, sa jam kënë në Tiranë atë natë, natën e 24 shkurtit, 2013, sa kënë asaj, se unë në bazë të provave shkencore, unë del në Elbasan. Po dhe e person, jam keqësisht i bindur se nuk kanë lovë në të vendngjarje, po është manipulu nga pala akuzë. Farë presion, unë i kam kërku të shpitalin të vinit për la fasjohet me mu.